tyre. Por që 140 kandidat që i cakton PS-ja, t'i vërë në listë të hapur dhe të dalin në Elbasan një person me probleme kriminale, shëmbulli më i mirë se si mund ndodhi. Dhe ka 10 argumente, po nuk duat zgjasen. Dhe në vend që të merrem me probleme, dhe unë dyshoj që kur u hap me mbas djegjes mandateve dhe me opozitën jeniqere, listat e hapura ka qenë një instrument për të spostuar vëmendje nga problemet reale që kanë zgjedhur në Shqipëri dhe për të krijuar një nirvana, një imazh të një instrumenti magjik që do e bënte Shqipërinë Zvicrën e Ballkanit. Është një broçkull e madhe dhe i kam quajtur ata që e promovojnë me ndershmëri si idiot dobishëm, ndërkohë që ata që përdoren për ta promovuar janë profet të rem, që njihen nga Bibla dhe këtej. Po kjo është çështje e mbyllur tani dhe besoj gjëja më e mirë që ka bërë PD-ja dhe PS-ja ka qenë normalizimi i sistemit zgjedhor, siç e kanë me statistika 95% të demokracive në botë. Vetëm disha me hyni diçka se nga që unë s'lexoj mesazhe gjatë transmetimit dhe ju dëgjoj juve. Faleminderit. Blendi e thani diçka të jashtëzakonshme, që është shumë e vërtetë e hidhur. Tha që brenda partisë demokratike, ne që e kemi kritiku të edhen fort mirë, je dëshmitari krejt këtyre nxarjev, na kanë po si armiq nëmër një, na kanë thonë verista, jo kështu jo andej. Shumë mundur që ka një polarizim. Jo, ti e ke një kurizin tanë më shumë, ti, Eduard Selami, Gramoz Bashko, nuk ka njeri që ka mëndu ndryshe prej Sali Berishës. Sali Berishëm, ke shumë të drejt që partijë demokratike ka patur një qasje edhe ka jo si për para, po ka qenë rigoroze në trajtimin edhe intolerante në shumë arsye. Vetëm se, ajo që më bë përshtë, dhe unë jam marë 30 vjetë me këtë gjë, herë në një anë, herë e kam suar, po kam parë edhe evoluimin që besoj që është normale. Ajo që më shqetëson mua është që ndërko që ju gjatyre minutave, me drejt kujtoni histori 30 vjeqare, faktin që Edi Rama e mbushi me kriminel të certifikuar Partinë Socialiste dhe postet e Partinë Socialiste, nuk i kushtoni asnjë rresht. Kjo është pak shqetësuese për mua. Në këtë bisedë, unë jam i sigur që diku tjetër e ke diskutuar. Jo, unë vetëm po pës, nuk po, ne i soj kemi kritikuar amen. Jo, është e drejtë, unë vika për dëja dhe ju për për dëja. Jo, jo, dakor. Por njeri duhet të bëj balansat, duhet të bëj balansat, me disë një qëndrimi pak rigoros, një qëndrimi jo shumë të hapë. Me gjithë se me shoqërinë civile, unë do isha që gjithkusht ruan dhe vënde vetë, sepse po ta përqafon dhe edhe për dëja i shoqërinë civile, do kishin degradimin e saj dhe instrumentalizimin si që shikojmë që ka bërë pala tjetër. Unë edhe blendit, faktën që një personalisht, është vërtet që jemi pak gazetar, që jemi vërtet neutral. Unë e kam një problem, shumë të madhë. Unë nuk po e di vlo cilën kauz e ka zgjedhë Partia Demokratike, që dalon nga Edi Rama dhe pytja ime konkreta është kjo. Shteti ligjor. Gjithmonë kështu është to, por një pytja... Jo, po tani është më akute se kur, dhe më aktuale se kur. Mirej, nuk është... Klutëm kyçën debat. Është thënë jo Evropa, është thënë në zhvillimi ekonomik, jë thënë plot gjëra, se cila ka pesh në tyre. Ja blindit, ja bëjnë pytje. Sot, në këtë situatë, kur një deputet dënohet për kalzim të rem. Ke drejt. Ndërko që s'ka bërë asë i kalzim. Dhe ju flisni që ka thënë, para 15 vjetë është Partia Demokratike, më dukeni me gjithë respektin pak si jashtë kohë. Dakor, jashtë kohë. Po tash po futëm i branda kohë. Me knajsi. Për shambull, gjdo njeri prej juve vjen dhe thot narkoshtete, trafikant, droga gjithi. Ore, Lazaratin, kush e beri? Unë e kam një halë. Lazaratin e bën Lazaratit. Bravo, po Lazaratit. Po unë e kam një halë. Qka dalon kauzën e juj prej kauzave të tjerve? I vendosi si një gazetari pavarur që the, i vendosi gjërat në kontekst. Lazarati ka qenë... Po flasë për Lazaratin. Po jo, fole për Lazaratin, më qëtë të gjurva mirë. O për drogë, dhe gjo për drogë, korupcion, hajni, vrasje, krejt partit janë kazan, brenda, po kauza cila ju dalon juve si kauz nga kauza e diramës. Partije, majtë partije, është shumë kolaj që të kasër taksat ullta. Jo, majtë djallë skot është shqiptartë, po. Taksat ullta, taksat larta, edhe bënë si kur e bënë dalimin. E okej. Po nuk e kemi luksin të diskutojmë. Unë do isha shumë i lumtur që në Shqipëri të diskutonim
për ide politike tipikisht të qendrës djath apo tipikisht qendrës majë. Dhe çështjet social-ekonomike, taksimi është një prej tyre, do ishin ideale, po nuk e kemi atë luks, sepse nuk kemi një shtet që funksionon për arsyet që po diskutojmë deri tani. Dhe kur them shtet ligjor e shtet ligjor, është themeli mbi bazën e cilit mund zhvillohen këto. Dhe nëse ky themel po shkërmoqet, diskutimet për politikat majta e djatha humbasin kuptimin e tyre. Dhe me që përmendë Lazaratin, më dolën shtek, natyrisht që jo se s'është bërë, po ndërhyrja nuk ishte aq drastike sa që bë në 2015. Por ama një vit më vonë, po ajo qeveri dhe po ajo ministër dhe po ajo kryeministër e bën Shqipërinë një Lazarat madh në kuptimin, në faljen Lazaracit, në kuptimin e drogës, dhe ju s'mund të harroni këtë. Me Sajmir Tahirin, i cili është dënuar për korrupsion, po s'është dënuar për këtë rol. Dhe nuk mund thuash që ju flisni narko, po mund flasin për fakte konkrete, të jetuar nga shqiptarët, të provuar nga gjyqësori, por të pashoqëruar me dënime, me gjithë provat e mjaftueshme. Ndërkohë që sot jemi mbledhur për të flasur për kallëzimin e rrem imagjinar. E doxha më atë, më tham, besoj ti. Jo, bëj, po vendosim kontekstin që të kuptoj publiku. Lendi shkurt, se jemi në minutën e fundit. A mendon edhe ti personalisht që opozita nuk ka ndonjë kauzë qartë? Shiko, ajo çfarë unë, nëse unë do të isha një qytetar i opozitës, do ishte, unë shoh që në retorikën e vet opozita e forcon Edi Ramën. Pa dashje, sigurisht, dhe nuk është ky qëllimi, por duke thënë vazhdimisht që me Edi Ramën nuk fitohen zgjedhjet, kjo e mpak edhe dëshirën atyre që duan ta nxjerrin Edi Ramën jashtë nga qeveria, jashtë nga pushteti, që të shkojnë edhe të votojnë atje. Ka nevojë që opozita të japi alternativat e saj. Ka nevojë që opozita të ndryshojë edhe të japë një, po themi, është ajo opozita ka nevojë të jetë më seksi. Opozita nuk duhet duket ashtu siç duket para 15 vjetëve, ashtu siç duket para 30 vjetëve, edhe më vjen keq ta them që pak a shumë duket njësoj me ca përjashtime të vogla. Opozita ka nevojë të japë njerëzve shpresë se pushteti mund të mundet me votë, të ngjallë një frymë që këtu mund të ketë ndryshim përmes votës, edhe vetëm kur ta besoj vetë do të bëj që edhe shqiptarët e tjerë ta besojnë. Duke fol vazhdimisht për Edi Ramën, duke e kthyer Edi Ramën në një ciklop gjigant, i cili është i pamundshëm sepse është një narkoshtet që kontrollon gjithçka. Opozita me rritjen e vet, edhe ka qelluj i madh, e pret si thosh atë hovin e njerëzve për të sjellë një ndryshim i bën më të pashpresë, se janë shumë njerëz nuk dalin fare të votojnë, e janë ata që janë dërguar, shumë prej tyre rrinë në shtëpi edhe nuk dalin ditën e diel kur bëjnë votimet që të votojnë, dhe mendoj që politikisht opozita ka nevojë që të marrë një refren tjetër, flasi për shpresë, flasi për ndryshim, flasi për ato gjëra çfarë njerëzit duan të dëgjojnë edhe të ngjallin atyre nevojën që të çohen edhe të votojnë. Mund të marrim një shembull teatralin nga zgjedhjet që po ndodhin tash ose fushata Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe atje prapë ata do të rrotullohen që kanë qenë gjithmonë dy parti prej qindra vjetësh tani më, por mënyra se si ata e qasen nacionin nuk thotë që Donald Trump nuk mundet dot apo Kamala Harris nuk mundet dot apo ai që është mbushtet nuk ndryshon dot se mi kanë dhënë dhe mi kanë bërë ashtu, por shkojnë edhe klasin për fitore. Opozita kanë nevojë të klasin për fitore, nuk kanë nevojë të klasin për disfat. Saktë. Falënderit shumë Blendi, Gens Polo falënderit shumë. Do kalojmë në Republikën e Maqedonisë të Veriut, do flasim me një deputet që janë realisht në qeveri dhe tema është apo rrezikohet gjuha shqipe në këtë republikë, vetëm pas pak.